صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Zbriti Gjebrili a.s. pas namazit e këndis dhe ja pru një ajet. Duatuna Muhammed, Habibuna Muhammed, Allamana arshad, sallu ala Muhammed. Duatuna Muhammed, Habibuna Muhammed, Allamana arshad, sallu ala Muhammed. A'udhu billahi min ash-shaytani rajim, bismillahi rahmani rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد والذر تندرش صد إن شاء الله دوت يتويم ديشا چاسنا ميتا نفون ديت بيغاميري صلى الله عليه وسلم تيما صد e përmban titullin vdekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të jetojmë disa çaste me të dërguarin e Allahu subhanahu wa taala, njeriu më të zgjedhur që e ka shkelë si për faqen e tokës, ku Allahu subhanahu wa taala këtë njeri e lavdroi në mendjen e tij dhe tha: ma dhalla sahibukum wa ma gawa. Tha nuk e ka humë rungën ki zotëria i cili e ka këtë emanet. Po ashtu e lavdroj Allahu subhanahu wa ta'ala besnikrin e ti dhe tha: wa ma yantiqu anil hawa, ki nuk kanë shiflet prej vetës e ti. Po ashtu Allahu subhanahu wa ta'ala e lavdrojnë shqimin e ati dhe tha: ma zaga al basar wa ma taga, nuk ashtë e vërtet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka pa të vërtetën e asë që ka shiqu në ta të cilën nuk e ka pas leje. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala e ka lavdruan zemrën dhe logjikën ati dhe ka thonë: ma kedhebe el fuadu ma raa, ma kedhebe el fuadu ma raa, tha zemrë ati ata që e ka pas të vërtetën kur anë gjitë në që el ka qenë në vërtet. Allahu subhanahu wa taala e lavdrojnë gjoksin ati dhe tha: elem në shrah leke sadrak, a nuk ash e vërtet se ne ta kemi zgjeru gjoksin tan. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala e ngriti fjallën ati dhe tha: wa rafa'na leke dhikrak, emnin tan e kena qmu dhe kena ngrit. Ku përmendet emni Allahu, përmendet dhe emni pejgamberi sasem. Allahu subhanahu wa taala këtë njeri e lavdroj dhe tha: wa innaka la ala khuluqin azim, tha ti vërtet je e posedon një moral të përsosur. Ti vërtet ja Muhammed je ai cili e posedon një moral të përsosur. Me gjitha ta që Allah e lavdrojnë Kur'an, a do me thonë që
Adome thonë që Allahu subhanahu wa ta'ala nuk i ka shkrujt ki njeriut. Adome thonë që Allahu subhanahu wa ta'ala do të loje edhe këta që të jeton për gjithmon. Jo Allah i dashër musliman, nga se Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë Kurani Kerim, Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë Kurani Kerim, wa ma gjalna li besherim min qablik el khuld, e fe imit te fe humul qalidun. Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë Kurani Kerim, nuk e kena bo asni njeri, nuk e kena bo asni njeri që të jeton për gjithmon. Para ta ja Muhammed, nëse ti vdes, tha a mendojnë ato që kanë me jetu për gjithmon. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ke a i tili e për teli këtë emanet, ke a i tili e qojnë në ven këtë emanet. Para ta edhe qastet e fundit, erkoa që emanetin me ja dorzu Allahu subhanahu wa ta'ala. Prej musibeteve më të mdhaja ashtë që e ka kaplu musliman, anë e kanë botën. Prej shogët për nga meri sasem, ashtë vdekja për nga meri sasem. Pra atë për nga meri sasem tha, i dha asabe ahadukum musibe, fel jedhkur musibe të hubi, fe inneha min adhamil mesaib. Nëse goditët dikush me një musibet, nëse godet dikan një musibet, tha le ta kujton vdekjen time, tha do t'i bëhet let edhe ati edhe do t'i letohet ma shumë. Po ashtu ebul ata ihe, shkoj me pa një njeri që gjali ati e kishte pas emnin Muhammed, edhe i kishte vdek gjali ati ebul ata ihe, shkoj me pa këta dhe ja tha këto varge, ispir li kulli musibetin wa të gjelledi, walem bi enel mërë a gajra mukhalledi, tha dura parasije se gjdo musibet kalon, dhe njeri ju nuk ka për gjithmon për të jetu. Ewa ma të ra enel masaibe gjummeten, wa të ra lmenijeti lil ibadi mi mërësadi, tha nuk je ka e shef, parasije se vdekja a, që e prit gjdo ken, edhe ajo ka me zonë. Men lem yusib mimmen tara bi musibetin, hadha sebilun leste bi fihi bi auhadi. Ata që tregom, tha tregom t'in këtë dunja, ata që nuk e ka kaplu një musibet. Wa idha dhekerte Muhammeden wa musabehu, fedhkur musabeke bin nebijin Muhammedi, tha kur t'kojtohet vdekje gjaliten Muhammedit, tha kujtoje ti vdekjen e pejgamberit thasem, tha do të jetë ti vërtije malet. Para ta fillimisht do t'i cekmi disa shenja, kur lajmërojnë dhe sinjalizojnë se jeta e pejgamberit thasem ka arë në fund. Transmetohet se pejgamberi thasem e ka pas zakon me bo itikaf çdo muaj, çdo vjet në Ramazan dhe ditët e fundit. Ramazanin e fundit pejgamberi thasem i bani 20 dit i etikaf. Po ashtë në Gjibrili a.s. vinte dhe jam son të pengameri sasem dhe ja përsërit të Kurani Kerimin Ramazan, Ramazanin e fundit, ardh dhe jam soj dhe ja përsërit i diher. Gjithashtu prej shenjeve se ka mor fund dhe ka arë momenti që pengameri sallallahusem mu da prej kësa i dënjaje, transmiton Ahmedi dhe thot pengameri sallallahu alaihi wasallam e për cjeli Muadh ibn Jebelin për Jemen, edhe kur u bo Muadh ibn Jebeli për mu nis Jemen, pengameri sasem e qëqroj Muadh ibn Jebeli ishte ndeve, pengameri sasem hecte me ta deri arriti në skajtë Medinës dhe pe për cjeli për Jemen. Kjo ishte ndodhi para se me shku pengameri sasem haq pak, edhe i tha Muadhit, tha ja Muadh, innaka asa alla talqani ba'da ami hadha, ktha o Muadh, tha ndoshta ti se në më gjenë gjallë më këtë këthesh, ndoshta ki e me ardhë, ke e me kalu të vari im edhe të gjamia ime. Ja nisi Muadhi me qaj edhe ngriti zonin prej të qajtun, pararësie se e kuptoj se këto janë qastët dhe momentit e fundit që takohat Muadhi me pejgamberin sasem. Atërë për nga meri sasem u këthi ga Medinja dhe tha, inë aulen nasi bi el mutakun, men kenu wa hajthu kenu,
tha më të afër të unë, do t'jen ata që e kanë pas frikë dhe droa Allahun ma shumë, pa marë parasirë se ku janë ato edhe qka janë. Gjithashtu prej lajmeve që tregon se për nga meri sasem ka ardhë momenti me ja dorzu shpirtin Allah subhanahu ta'ala. Për nga meri sasem në vitin e 10 të Hijretit e bani një jetë vetë me shku në haqë, edhe ju të bunë shumë musliman e shoqërun këta dhe për nga meri sasem kur erë të gurzit me qitë tha khudhu anni me nësikekum. O ju musliman, mëson e haqin prej meje, meni këto mësime prej meje, pararësie se une nuk garantoj se atakona me juve më në haq. Gjithashtu prej shenjeve, se për nga meri sasem, kalë momenti mu da prej kësa i dunjaje, duke qenë në Arafat, zbriti Gjebrili a.s. pas namazit e këndiz dhe japrunja jetë. Kja jet gjindet në suratul Maide. Qka tha Allahu subhanahu wa ta'ala? Allahu në këta jet tha: El jaume akmeltu lekum dinekum, wa atmemtu alejkum nirmeti, wa raditu lekum ul islam e dina. Sot ja kam plotsu dinin tim, sot nimetet e mija dhe begatit i kam plotsu, dhe islamin fetuaj e kam zjedh. Gjithashtu prej shenjave që për nga meri sallallahu alaihi wasallam kan ardhë dhe lajmërojnë se i dashuri Allahu do në munda prej kësa i dunjaje. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam duke qenë në haq, ditën e ditë bajramit, ditën e ditë kurban bajramit, zbriti një sure si e ka emnin Kaptina an-Nasr, e cila sure është: idha gjaë nasrullahi wal feth, وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. Këto ajete të zbritën, ko zbritën këto ajete, dhe për nga meri sallallahu alaihi wasallam po i lexon këto ajete, në prezent ishte Ebu Bekri radiallahu an, ja nisi me qajt me të madhe, thanë shok të për nga meri sasem, valpë se po qanë Ebu Bekri, mirë po Ebu Bekri e kuptoj, se këto shenja janë, që Allahu subhanahu wa ta'ala i thotë, kër dve në ndime Allahu, edhe ku qlirohet me kja ja pra u qliru, edhe i shef njerë se grupe, hinë në islam, thate relaxoj Allahun tanë, falemendroj ata, lip falje prej ati, edhe Allahu ash ai cili fal. Transmeton me një rivajet Ibni Abasi, tha Ibni Abasi, në kohën e Omerit radiallahu an, Omeri radiallahu an me gjlisin kë e kishin, tha mirë të mu edhe më shoqrojte në të me gjlis, tha atere pleç prej Medinazve, tha gjithën vetën në vetën e ati diqka, dhe thanë si cili prej neve ka fmi, asë njani prej neve s'pe merë smjën e vetë. Tha pse Omeri, tha Ibni Abasin pe benë këtë me gjlis. E një ditë prej ditëve, tha Abdullah Ibni Abasi, mëftoj Omeri radiallahu an, tha e dita se Omeri në këtë moment më kaftu me i tregu pleqve atinve të cilët thanë se pse Omeri e merë Ibni Abasin. Ullën me gjlis Omeri radiallahu an, tha i pëj pitë shokteve dhe pëj thotë: më tregoni pse kanë zbrit këto ajete, i dha gja e nësrullahi vel fet. Disa u përgjigjen dhe thanë si Allah u ka thonë, ko të shlirohen vendet, ko të hinë njerëz në islam, falemendroni Allahun subhanahu wa ta'ala. Këtë koptim e ka kjo sure. Ndërsa disa pleqë tjere heshtën dhe nuk o përgjigjen, atër Omeri radiallahu an ju drejtu Ibni Abasit dhe i tha: ja Abdallah, o gjali i Abasit, tha ti qka ta mermenja, qfar koptime këto kanë ajete? Tha pe shef ti apo thue që shpothojnë këto? U përgjigj Ibni Abasit dhe tha: jo vallah, tha une se koptoj kështu. Tha qishe kopton o Ibni Abbas? Tha une me këto pe koptoj se Allahu ja ka bo me dije pe nga merit sallallahu alaihi wasallam se ka arkoa mu i këthite Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo është shenjë se pe nga meri sasem me këtë sure Allahu ja ka bo me dije se ka përfindu misioni jotë në këtë dunja. O meri radiallahu anë, tha edhe unë e kështu e kuptoj dhe se kuptoj ndryshe. Pleqt të cilët ishin me gjlis, tha preja dit e kemi dit pse Omeri radiallahu an,
Thap se Omeri e ka prun me Xhlis ibn Abbasin. Gjithashtu prej shenjave se pejgamberi sasem bëhet gati me shku pa në ahiret në muaj, në vitin e 11 të Hijretit, në fillimin e muajit Safar, në muajin e 10 të Hijretit, pejgamberi sasem shkoi me vizitu dëshmort e Uhudit dhe i bani dua atinve. Ju lut para ato shumë, thaat shumë ju lut, derisa e kuptum se ki nuk takohat më me këto, po pregaditet me shku në ahiret. Edhe pastaj u kthi prej Uhudit, tha hinin xhamin e ti dhe i tha, o shok të mi, ndoshta unë para ju shkoj, ndoshta unë para ju shkoj, tha le të dadini fort mirë dhe ju keni me arë pas meje. Wallahi po më duket, tha, se bazentin tim prej këtu peshof, o shok të mi, tha wallahi nuk jam duke u frigan, se po jo mun fukara lëki, tha jam të ofrik se po e hapat zemra dënjas, tha dhe po shkatroni, si që janë shkatru po pojtë para just. Po ashtë në Enes ibn Malik i trasmeton, thot se për nga meri sasem në fundin e jetës, po thuaj se Gjibrili a.s. për gjdo ditë zbrit të me wahj, kjo ishte shenja prej shenjave, se për nga meri sasem bod gati me shku në akhirat. Gjithashtu prej shenjave që transmeton Ebu Said el-Khudri, këtë hadith e kanë zirë Ahmedin Musnedin e ti, thot për nga meri sasem e majti një fjalim para shogve të vetë dhe i tha, inna Allah e khajjar abden bejnë të dunja wa bejnë ma indahu, fa khtara dhalike l'abdu ma inda Allah. Tha një robë të Allah subhanu wa ta'ala, Allah ja ka mundësu atine me zgjith, apo donë me jetu ala, apo për zgjith ata që ashtë e Allah. Tha ki robë ashtë që e ka zgjith të Allah subhanu wa ta'ala. Ebu Bekri radiallahu anë ja nisi me qajt ishten me gjlith, than qokte vetë, thua se po qanë Ebu Bekri, tha ki ash aj që e ka zgjith ata që ashtë e Allah subhanu wa ta'ala, dhe kjo ash me mirë për ata. Mirë po tha kur vdic për nga meri sase, e kuptum se ki robë që Allah ja ka mundcu me zgjith, a me jetu në këtë dunja, a me shku në akhiret, ishte për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Po ashtu transmitohet me transmitime të vërteta nga Ebu Hurejra radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në kohën e fundit kishte dëshirë me nejt me sahabët shumë, edhe i nxitte ato dhe i thoshte, e jeni ulemi, e jeni rrim dhe më shoqënoni, se nështë nesër vini dhe së më gjeni. Tha nështë nesër vini dhe së më gjeni. Tha shokte për nga meri sasem, këta e kuptun, pasi që për nga meri sasem drojjet. Tha kjo është prej shenjeve, ja bënte me dije indirekt, se ka arë fundi që une me dashmi të mi munda për kësa i dunjaje. Transmeton e bu mua i hibe, thot një natë prej natëve, erdhë për nga meri sallallahu sallam dhe i tha, ja e ba mua i hibe, tha më shoqëron deri te varrezat e Bekir, se jam porosit une, jam porosit une, me shku dhe me bo, mu lutë për ato dhe me bo dua. Tha e shoqërova për nga meri sallam, kur erdhë të varrezat e Bekir dhe i tha, Esselamu aleikum o ju banor të varezave, lumit ju që jenin këtë ven, pararësie se njërës ka me të mojetu në këtë dunja. Tha ndoshta edhe une shpejt të ju ka me ardë, pasta i mu drejtu dhe mu e me tha, tha e ja e ba mu e i hibe. Tha është një Allahu subhanu wa ta'ala, më ka që me laqen dhe me ka thonë, o ti dërguar i Allahut, apo ki qef të bajnë pasanin këtë dunja, apo ki e qef me jetu për gjithmon këtë dunja, apo ki e qef me shku në gjennet. Tha e ba mua i hibe, tha shë ja Rasul Allah, zgjede që jetoj që këtë dunja, e pas ta i qkoj në gjennet. Tha ja, ja e ba mua i hibe, tha ja, tha e kam zgjede që këtë Allahu subhanu wa ta'ala. Parat për nga meri sasem, e kriti emanetin e vetë, u këthi në Medine pas haqit, ishte viti 11, erë mu i ditë safer, erë edhe data 29, vdicë një shoki për nga meri sasem, për nga meri sallallahu sallem, me data 29 të vitë të mu i të ditë, të vitin 11, pa e parcel në Bëki, pasi që e vorrasën këtë njeri, duke u këthi për nga meri sasem, e kapin dhimjet e kokës fort, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam,
temperatura e lartë për nga meri sasem, edhe u këthi dhe hini të Aisha radiallahu ta'ala nha. Hini të Aisha i dhe i tha selam, tha ja Aisha, tha wallahi kam dhimje të madhe në kokë. Aisha tha ja Rasulallah, wallahi tha une kam dhimje edhe une në kokë. Tha ja Aisha, mos u ban me rak, si të vdis shti para mua, une kam e të latije, une në qefin kam e të shti, edhe une kam e të voros. Aisha radiallahu anha tha, ja ja Rasulallah, po ti si të dish tha une, ti e kam e ti bon këta. Aisha me ndonë të se për nga meri sa se më po ban hajgare. Për nga meri sallallahu e se më atëre i tha, Aisha tha ja Rasulallah lej këto mua bete, meri do qërë mua bete. Për nga meri sallallahu e se më për nga meri sa se më ju nisi mu bosqesh dhe u qesh. Mirë po dhimje të kokës ishin të larta, murën vend shok të për nga meri sasem, se për nga meri sasem ka dhimje dhe ashtri në shtrat. U mërzitën fort për për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Mirë po për nga meri sallallahu sem, kur ndëgjoj se shok të ati mërzitën për për nga meri sallallahu alaihi wasallam, atëra unoj për nga meri sasem dhe tha, mi afroni 7 tasa me uj, edhe uli kokën e ati, i hedhen ati uj derisa niti vetën malet. Edhe ata i tha Abbas ibn Abdul Muttalibit dhe Aliut radiallahu an, tha ja Ali, ja Abbas, e jardeni më ngritni pak mua. Ato e murën për nga meri sasem në cjetla dhe e qitën gjami. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam një më dit e bajshin dhe qitëshin gjami dhe ja falte a i namazin. Dull për nga meri sallallahu alaihi wasallam derisa inin gjami, qokte për nga meri sasem u gzun. Kure pan për nga meri sallallahu alaihi wasallam, për nga meri sallallahu alaihi wasallam ja fali namazin e drekës, edhe ul mimber dhe i tha, o ju shoktemi, dine fort mirë se ki Ebu Bekri radiallahu an ashtë njani cili hakin si në kam dal ala. Gjdo njani prej ju shka bo mirë të un, kej dvej kam shpërble dhe ja kam dal hakit. Vetëm Ebu Bekri radiallahu an ash ajci e kam lën që Allah subhane wa ta'ala ta shpërble. Për nga meri sasem po i rënit porosit, e kuptu në shokte për nga meri sallallahu alaihi wasallam se ka arë momenti mu da prej kësa i dënjoje me të dashmunin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Tha o ju shokte mi, ndë gjoni shka po jo tham, këto janë ensarët të cilat mi kanë qelë dirt a dit, kur njerëzit mi kanë mshelë dirt, ato janë që ma kanë gjitë dorën, a ditë kur njërës ma kanë gjitë dorën, ato janë që cilët më kanë dimu, a ditë kur su më kanë dimu kërkosh. Ndë gjoni qka po jo thamë, ensarët janë njërës të cilët nuk shtohen shumë, këto kanë mu paku atë shumë, derisa kanë mu paku, kanë mu bo pak su kur kri pa për në gjelë, tha ju proses të silni mirë me ato, dhe dini se hak ka për nga meri Allahut e ta, për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam i porositi këto porosi dhe u këthi në shtëpin e Aishës radiallahu ta'ala na, edhe i hec të shmjëpite për e grave të ati, derisa një natë prej nadve, ishte të dhoma e mejmunës, të gëshorë pashkëshortës të për nga meri sasem, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, i mledhi këtë grate veta dhe i tha, am lejoni që une të zgjedhi një dhomë, edhe ati të smuna, edhe ati të poshoj, pararësie se po më ka shtu atë shumë smunja, derisa s'po muj une me hecën për shdo natë më një vend. Thanja Rasulallah, ti e kije atë hak, edhe zgjedhet e cëla dushka. Atere për nga meri sallallahu alaihi wasallam, e shkoj të Aisha radiallahu ta'ala na, ushtri erdite mërkur, edhe në javën e fundit të vdekjes për nga meri sasep, erdite mërkur, edhe ju shtu dhimja për nga meri sasem edhe ma shumë. Për nga meri sasem prej ditës e mërkur, u vendos të dhome Aishës radiallahu ta'ala nha, vishin shokte për nga meri sasem me vizitu, erdh Abdullah ibn Mesudi radiallahu an, erdh të dhome Aishës e pa për nga meri sasem, e kishte lidh kokën, e shtin të dorën në ujë, e fërkon të balin dhe fitiren dhe thajte, la ilaha illallah,
me vërtet agonia apo dhimjet e vdekjes e anhat. Atër Abdullah ibn Mesudi mordorën e ati të ndërshëm, janoj të bali për nga meri thosem, e pas e ja gjëndë këtë dorën. Tha ja Rasul Allah, këtë temperatur të lartë. Tha ja Abdullah, o biri Mesudit, tha unë e kam temperatur dhe kam dhimje difishta ma shumë se jo. Tha Abdullah Mesudi, tha ja Rasul Allah, mos u ban merak për arsije se Allah u shpërblen. Tha edhe shpërblimin e kije të difisht. Atërë i një Aisha radiallahu ta'ala na, radiallahu ta'ala na, edhe ullë të koka për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Aisha në thrasmeton dhe thot, por sa ishë në të koka për nga merit sase, erdh Usame ibn Zejdi me vizitu për nga merin sallallahu alaihi wasallam. Usami transmiton dhe thot, mor për nga meri sa osem së mbeqel gojen, edhe ajma nëj dorën bal dhe po ban, edhe po fol diqka, tha e dita se po mban dua. Tha në të moment ini Abdurrahmani, i biri e Bubekrit, edhe e kishte një misfak në dorë, për nga meri sa osem jash lojësit ati dhe e pa. Aisha radiallahu talan ha, tha e dita se po do misfak, për arsije se e ka pas merak. Edhe i thash ja Rasul Allah, apo donë të abimi svakin, dhe boni me kokë dhe tha poja Ajshe, tha mora e pasrova, ja bona gati ati, i fërkoj dhe i pasroj dhomë, pasi që e la aj, tha e mora dhe une i fërkova dhe i pasrova dhomë të mi. Tha kikisht e kon momenti i fundit, që u taku pështime ime me pështime në pengamerit sallallahu alaihi wasallam. Pengamerit sasem dilte me zonë në gjami, par arsije se dhumje dhimjet për gjdit, për gjdo dit, dhimjet u shtashin e ma shumë. Erdita e ejnte, pengamerit sasem dul në kësham, edhe e ledzoj skoptinën el murselat, edhe e fali namazin e akshamit, edhe pasi e fali namazin e akshamit, hini për nga meri sallallahu alaihi wasallam në dhomën e Aishës radiallahu ta'ala anha, hini për nga meri sallallahu alaihi wasallam në dhomën e Aishës radiallahu anha. E ardhë koha i atijes ditën e hejte, edhe shokte për nga meri sallallahu alaihi wasallam pritëshin që për nga meri sasem dalën e gjami, e për nga meri sasem sa bante muqun kam binte dhe i vinte të fik. Atër e tha, ma bani gati, ma bani një uj, edhe që përlamë dhe të pasrojmë, sa u pasrën të dinte vetën pak më mirë, bante me dalë në gjami, prap i binte të fik. Njerëzit pritëshin në gjami, shokte për nga meri sasem në gjami, pritëshin që dalë për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Për nga meri sasem, atër e vëzins filloj me pit dhe tha, a janë falë shoktemi, tha njo janë duke të prit, tha ma bani gati një uj, u pastron të bën të medal, prap i bin të tvik. Kore pa për nga meri sasem se s'po mun medal, tha unë në nebu bekrin që tja fale namazin e jacis, për arzije se s'ka mundësi, për nga meri Allahot medal në jaci. Aisha radiallahu ta'ala nha, tha ja Rasul Allah, tha Ebu Bekri radiallahu an, ash e ka zemrën e but dhe zonin e ull, a i kur tja nise me lezu Koran, tha smire dverse apo lezën Koran apo qan, tha urno e më merin radiallahu an, e ka zonin më të nal, edhe a i let fale namaz. Tha pe nga meri sasem, urno në Ebu Bekrin let ja fale namazin. Aisha radiallahu ta'ala nha, tha i thash Hafsës, thuj që ti thue, thuj për nga meri sasem, thuj që o meri radiallahu ndale imam, i than për nga meri sasem, o meri e ka zonin ma gjall, letja fale a i namazin, tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, për nga meri sallallahu alaihi wasallam tha, ju jeni sukur ato grat e Jusufit alaihi wasallam, por në Ebu Bekrin letja fale namazin. Pas vdekjes për nga meri sasem, e bitën Aishën dhe i than ja Aishë, pse insistojshë që jo Bubekri mos dale imam. U përgjith Aisha dhe tha,
pararësie, tha se s'do ishna që ta morin inati e Bubekri radiallahu anhu, se se kam paramendu se dojnë shok të pejgamberit sasem, një njeri cili jazen venin pejgamberit sasem, tha para ta s'kam pas qef që e Bubekri dale imam, u falen shok të pejgamberit sasem, dol edhe Bubekri radiallahu anhu imam, pejgamberit sasem filloj, po i porosit ummetin e vetë, për dinin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Than për nga meri sallallahu alaihi sallam, i porositi që moslimorin gjami, moslimorin varezat gjami, moslibojn varezat gjami, në momentin kur ishte duke i dal shpirti. Po ashtu për nga meri sallallahu alaihi sallam, më kon ta kam një shoktimin këto. Than ja Rasulallah, ata thermi e Bubekrin, ne ishti për nga meri sasem, than ata thermi Omerit, the ishti për nga meri sasem, than ata thermi Othmanin, tha therne, e mur Othmani radiallohen, i tha grave që i dalin për i dhome, edhe e porosi ti disa porosi, Othmanin, birin e Afonit, e Othmani radiallohen të alen qajte, pas vdekjes për nga meri sasem, Othmanin e pytën dhe i than, qka të porositi për nga meri sasem, në momentin e fundit ja Othman, tham ka porosit se ti do të sprovosh, tha të lutem Othman bandurim, se porosije se ti e kanë me të sprovu, ndodhi ajo që ndodhi, se Othmani radiallahu talan u sprovu, për nga meri sallallahu alaihi sallam, që e transmiton Enesi radiallahu, ser e porosit të dhe thoshte, es salat, As-sala wa ma malakat aymanukum, tha namaz, namaz o umet, edhe ato që i keni ndurën e ju, tha kujdesno për ato. Erdi të ashton, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, e gjithë vetën pak më mirë, edhe i tha shokëve të vetë, që ta qesin në gjami, e ato ishin duke e falë namazin e drekës. Kër ndëgjoj Ebu Bekri radiallahu anhu, se për nga meri sallallahu alaihi wasallam po ka dal në gjami, u tërheq për mas, për nga meri sasem tha rriati, ja Ebu Bekri rriati, edhe shkoj për nga meri sasem në anën e majtë Ebu Bekrit, ju lidh Ebu Bekrit radiallahu anhu dhe e fali namazin e drekas. Namazi i drekas ishte namazi i fundit që u fal për nga meri sallallahu alaihi wasallam me shok të vetë. Erdh edhe dita e dil, erdh e që fatimja, i arlojmi se për nga meri sasem as mu shumë. Për nga meri sasem e ka pas zakon dhe tradit, kur ka arbija vet fatimja, i ka dal për parat e dera, e ka për qafu dhe e ka puth, edhe e ka ul venin e vet, parasije se e ka dashum. Erdh fatimja radiallahu ta'ala në hatë e dera, edhe po e prit që dole për nga meri sallallahu alaihi wasallam të dera, mirë po për nga meri sallallahu alaihi wasallam së mund të të lëviz trupin e ati, i një fatimja radiallahu ta'ala në ha dhe tha, wa kerba ala abata, ah mjeri unë për babën tim, tha oj bja eme, baba it pas kësa i dite, inshallah, nuk do të ketë dhimja më subrengost. Erë fatimja radiallahu ta'ala në ha, u ullëte për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ja fërkon të balin, e për nga meri sallallahu alaihi wasallam, e shtin të dorën në uj, e fishtin frin, e fshin të ftyrën e ati dhe qante, dhe thonjte la ilaha illallah, inna lil mauti le sakarat, është e vërtet se dhimjet e shpirtit janë të mdhaja. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam, edhe i porosit të familën e ti, që të frikën Allahu subhanahu wa ta'ala, pas të i aboni me dorë Fatimës dhe i tha, oj Fatime e ja këto, edhe ajo i afroj e veshin për nga meri sasem, edhe i për nga meri sasem i foli diqka. Fatimja radiallahu ta'ala nha, ja nisi me qajtë, pas taj për nga meri sasem i foli diqka, ajo ja nisi me kesh, Aisha radiallahu ta'ala nha, tha e veqova Fatimën dhe i thash, qka të tha për nga meri sasem që ja nise me qaj, qka të tha dhe që ju qeshe, tha,
ta une jam ajo qerui fshatësinë në pejgamberit sasem. A i me pas dashna kishte galdzu me zon, a i ma kalon emanet në veshin tim. A i sharadi Allahu ta'ala nha, a i sharadi Allahu ta'ala nha, tha pas i vdit pejgamberit sasem. A tere tha e pyta Fatimën dhe i thash, qpa të pa thonë baba it pejgamberit sasem që ja nise me qajt? Tha më pa të thonë se Gjibrili a.s. diherë si vetë ma ka mësu Kurani Kerimin, peshof se gjeli im ka ardhë dhe ka ardhë momenti që une do të dana prej kësa i dënjaje. Oj Fatime, ti e bia ime dhe ti kje mos provu ma shumë prej kejtve. Tha banu e kujdesme dhe ban sabar. Tha kur mi tha këto fjalë, tha ja nisa me qajta para ta qajta. Tha po qka të tha kur keshe, tha më tha oj Fatime, ti do t'jeshe para prej familjes time, që kje me ardhë inshallah të une para. E vërtet ndodhi, pas 6 mujve Fatimja vdiq, edhe Fatimja radiallahu ta'ala anha. Tha oj Fatime, aje i knaqëm ti që t'jeshe zotresha e grave të gjennetit, ndu një dhe në akhirat. Tha para ta, tha u kesha, erë dita e dilë dhe kaloj, erë dita e hanë, dita kur pe nga meri sasem u da prej kësa i dënjaje. Ishte data 12 Rabiul Awal, muji tret të vitit të 11 të hijretit. Pe nga meri sallallahu alaihi wasallam namazin e sabat, e ne e gjithë vetën pak më mirë, edhe dulë të dera e Aishës radiallahu talana, që derën e kishte në gjami, e largoj i perdën. E nesi radiallahu në thatë, wallahi tha kemi qenë namaz, kure kam pa ftirën e pej nga meri sasem, wallahi ftirë matë mirë nuk kam pa, dhe isa e në konë duke usprovu, par arsije se me ndumë se pej nga meri sasem ka bo mirë. Thaj dulë të dera dhe po poskjesh dhe po shqyqan, pe nga meri sasem e hedhi vështrimin e fundit, që di këshirë shok të vetë, edhe kera zi aj, kër i patë radhitun në saf, dhe shtoshte me vetën time, elhamdurillah që e posh një ditë qka lash, edhe pe nga meri sasem, tha kur e pom kështu, tha me ndum se ka bo pe nga meri sasem më mirë, edhe u gëzun shok të pe nga meri sasem shumë, derisa u Bubekri radiallahu anë, dhe ditë me radhë pat nejtë me dine, te koka e pe nga meri sasem, tha ditën e hanë, tha me ndova dhe e poshe pe nga meri sasem pak ash më mirë, tha u busqeshte kejtë me dina, edhe kishte gëzim kejtë me dinja, se pe nga meri sasem po banë më mirë. Tha dhe u Bubekri radiallahu anë, tha e kam pas një shtëpi në skajtë Medinës larkë. Tha shkova për fat atë ditë, se e pashe për nga meri sasem ka bo më mirë. E kurse për nga meri sasem u bënd të gati me shku të Allahu subhane o tala, e mbili dhe shlo i perdër, për nga meri sallallahu e sallem dhe hini mrena, u hullë edhe në i kokën e ndërshmet ati, në prenin e Aishës radiallahu tala na. Erë ora 10, umledhen shoqet e për nga meri sasem, erdh edhe Fatimja po qanë, erdh kaloj edhe ora 10, për nga meri sasem ila porasit e fundit ati, porasin e fundit që e përmeni, që dul prej gojes ati, ishte namazi, dhe ata që si këne kini ndorë. Erdh ora një mdhet para dite, a ishtë radiallahu të alanha, tha pe nga meri sasem, si kur që e fshin të fejtirën ati, me ujtë lak, tha filloj po shiqon në qelë lardhe dhe po thot, jo o zot të ti inshalla, tha të ti inshalla, tha e dite se pe nga meri allahu, po zgjedh me shku të Allah subhanahu wa taala, se e pa të ndëgju një hadith për nga meri sasem, për nga mërë të Allahut nuk vdesin, pa e pa vendin e atire në gjennet, dhe pa e ardh me laqa me thonë, o për nga meri Allahut, apo ki e dëshirë me vdek, apo porrin e la, tha ku e tha jo o zët të ti, tha e dita se për nga meri sallallahu alaihi wasallam, e ka zgjedhën me shku të Allah subhanahu wa taala, bel Rafikul Ala,
fajote Allahu subhanahu wa ta'ala, tha si kur që e kishte dorën e ndërshmet ati, si kur që e fshin të vitirën ati, tha atare i u shlu dora, edhe fjallën e fundit e tha, berra fi kul ala, tha fjallën e fundit e tha, dua të shkoj me pejgamber të Allahu takona, takona me dëshmorat, takona me ato që kanë qenë besnik, dhe takona me ato njerës të mirë, tha fjallët e fundit pejgamberi sasep, tha i tha këto, edhe dora ti ira, tha e koptum se për nga meri sasem ka vdek, ja nisi me qajt kejt Medinja, nul dun lajmi se për nga meri sasem, anda prej kësa i dunjoje, edhe shok të për nga meri sasem, s'munshin ta parafitirojnë që munën me jetu pas për nga meri sasem, edhe o meri radiallohen, s'mun të ta parafitirojnë të jeton, pa për nga meri në sallallahu sallam, o meri dul në Medinë dhe po thot, mjeri a i itili thot, ka vdek për nga meri sasem, jo Allah, po edhe për musojnë pa të në thonë se ka vdek, a i pa të shku të Allahu 40 dit me fol, edhe për nga meri sasem, ka shku të Allahu edhe këthet, tha vallaj ka me a hek kokët, edhe durt ka me a pre edhe kom, munafikve të cilët thonë se ka vdek për nga meri sallallahu, pararësije se s'mojshin të parafitirojnë, që për nga meri sallallahu alaihi wasallam vdes, erdh Ebu Bekri radiallahu anë piska i Medinës, erdh për nga Ebu Bekri radiallahu anë, duke më qajtën që e kishtë e lagë mjekrën ati, i hipën në kali, zbriti për kali, o meri për titë dhe shtoshte se s'ka vdek për nga meri sallallahu se Ebu Bekri radiallahu anë zbriti për i kalit, hini në gjamine për nga meri sallallahu nisëllem, hini edhe të dhoma e Aishës radiallahu të alan ha, kur hini të dhoma e Aishës e pa për nga meri sallallahu nisëllem të shtrip dhe të mlum me një qashap, erë për nga Ebu Bekri radiallahu të alan, erë Ebu Bekri radiallahu të alan, e zbloj e për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ja nisi me qaj, edhe uli, e uli, ul Ebu Bekri radiallahu të alan, ul edhe e puthi në bal me zdisime, dhe i tha ja Rasulallah, bi ebi ente wa ummi, tha ja Rasulallah, wallaj të kena dasht ma shumë se babën edhe nënën, tha po atë vdeki që Allahu e ka bon kader, ti ja Rasulallah, tha e shijove, tha wallaj s'ki e me vdek ma, qajti Ebu Bekri radiallahu të alan, e pas ta i dul Ebu Bekri radiallahu an, e pas e shok të për nga meri sallallahu alaihi wasallam, u patën habit, edhe i tha, kush e ka adhuru Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, le ta din se Muhammedi ka vdek, e kush e ka adhuru Allahun subhanahu wa ta'ala, le ta din se Allahu është gjallë dhe nuk vdes, dhe le ta i fjallën Allahu subhanahu wa ta'ala, ti Allahu thanë Kurani Kerim, wa ma Muhammedun illa Rasul, qad khalet min qablihi rrusul, e fa imma të au kutilën kalëbtum ala aqabikum, wa me jen kalib aqla ala kibaj, fa lejedur Allah shaj'a, wa se jetzillahu shakirin. Allahu subhanahu wa ta'ala tha, nëse vdes për nga meri sallallahu sallam, kan vdekan edhe për nga mërt parati, nëse ka vdek apo vritet për nga meri sallallahu sallam, kan vdek dhe për nga mërt parati, kurse ato që imbrapën dhe londinin Allah, përshka këvdekjes për nga meri sose, leta din se Allahut nuk i bojnë kur gjo, po Allahut ish përblen ato që i kanë qenë faleminderuës. O meri radiallohen, dhe shok të për nga meri së Allahut i sërëp, thanë kur e ndëgjum këtë fjalë, në dukë se si kur ta ditë po zbret kja jetë, kejtë në kishtë e dalë prej mende kja jetë, tha Omeri radiallohen, u ullë gujza dhe sa su majtën më kom,
dhe e dita se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vdek. Ja pra pejgamberi sase, ditën e han, para dite, ditën e han, në datën 12 të muajit Rabiul Awal, me vitin 11, u nda prej kësaj dunjaje. E bob kjo këte pejgamberi sase, pasi që vdiq pejgamberi sase, me njëherë filluan që ta zgjedhin dhe vend më kam së pejgamberi sase. Për atë kërasije ditën e han, ishin zënë shokët e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Atëre, derisa zgjedhin Ebu Bekrin dhe Allahun za vend, shkoi ditë e han, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shtrim në dhomën e Aishës. Erë dita e martë, edhe shokët e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam s'po din që shmi abo. A me zhvesh pejgamberin sase me la, apo me la si kur që jam e tesha. Transmeton me një transmitin Aisha dhe thot, por sa ishmin dhom, tha tjejve në zunë gjumi, dhe njoni prej të njeve, e kishte ull kokën dhe flinte, tha e ndë gjumë një zonë, nuk e dim prej ka erë dhe thot, mos e zhvesh një pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, po la e pejgamberin sallallahu alaihi wasallam bitesha. Atëre filluan të pregaditin pejgamberin sa asem ditën e martë. Pak si vonë e pregaditën, edhe këtë ketë pejgamberin, pejgamberin e Allahu subhanahu wa taala, e lajti Aliu radiallahu anhu. Po ashtu i ndihmoi edhe fotli gjali Abbasit, edhe i ndihmoi Abbasi migja i pejgamberit sa asem, edhe i ndihmoi një rob që e ka pas pejgamberit sa asem dhe e ka liru, e ka pas emrin Salih. Këto e lajten pejgamberi sasem për mitesha. Pastaj nuk dishin që shmi abo me qefinin, a me lon me tesha, a me shtin qefin. Edhe umsun që imsun brej anës Allahu subhanahu wa taala, që pejgamberi sasem të shtin në qefin, edhe me tre kat e pejgamberi sasem e shtinën me një qefin që e patën pru prej jemeni, edhe ishte i përpënum prej pamuku, edhe e kishtë njire në bat, e pregaditën pejgamberi sasem. Tash kush me dal imam me ja falë gjenazën, kush me dal imam pejgamberi të Allahot me ja falë gjenazën, ku me vorros pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe kaloi dite e marë, erë në mëngjes dite e mërkur, edhe Ebu Bekrin e pitën dhe i thanë, kush me dal imam me ja falë pejgamberi sasem. Tha nuk ka mundësi kur kush me dal. Tha kejt kanja kanë me ja falë kejt imam për nga meri sasem. Ishin dhët veta, ja falëshin dhëmë për nga meri sasem gjenazën dhe dilëshin. Pasta ishin edhe dhët vetë dhe ja falëshin. Kështu që ja falën gjenazën për nga meri sasem, kejt shokte për nga meri sasem. Pasta ja falën edhe gratë për nga meri sasem, gjenazën kejt veta vetë. Pasta e pyten Ebu Bekrin dhe i thanë, ja Ebu Bekr, tha ku me vorros për nga meri sasem. Tha e kam dëgju një hadith për nga meri sasem, që Allahu subhanahu wa taala ja merë shpirtin për nga merëve të Allahot, në atë vend ku ka dhe.